Përshëndetje nxënës. Sot në lëndën teknologjie informacionit dhe komunikimit për klasën e 9, do të flasim për një temë të rëndësishme. Të thoni cila është? Është pikërisht instalimi i sistemit operativ Linux në kompjuter. Sot ne praktikisht do të marrim tre mënyra për instalimin e sistemit operativ. Ju kujtohet se çfarë tham herën e kaluar për sistemet e shfrytëzimit, çfarë ishin ato sisteme shfrytëzimi, përse shërbenin? Ne tham që sistemet ose programet janë dy lloje, programe operative, pra sistemet e shfrytëzimit, dhe programe aplikative. Sigurisht që të dyja këto lloj programesh janë shumë të rëndësishme për punën tonë me kompjuterin. Programet aplikative apo aplikacionet instalohen nga përdoruesit për të zgjidhur detyra të veçanta, ndërsa sistemi operimit apo sistemi i shfrytëzimit ndryshe ka një rol tjetër shumë të rëndësishëm. Ai shërben si një ndërfaqës ose si një urlidhse ndërmjet përdoruesit, programeve aplikative dhe pjesës hardwareike të kompjuterit. Pra, si të thuash, ai ka për detyrë të realizojë këtë balans ndërmjet këtyre tre komponentëve. Çfarë duam ne të bëjmë? Ne supozojmë duam të printojmë një foto që të cilën ne e kemi edituar. Çfarë bëjmë? Shkarkojmë një aplikacion i cili shërben për editimin e fotove, editojmë fotot dhe më pas çfarë i themi kompjuterit, na i printojë përmes kësaj lloj pajisje dalse që është printeri. Atër kush e bën gjithë këtë punë? E bën praktikisht sistemi operativ apo sistemi shfrytëzimit. Sot ne do mësojmë se si të instalojmë sistemin operativ Linux dhe pikërisht distributorin Ubuntu të tij, pra versionin Ubuntu të tij. Dhe do të marrim tre mënyra se si ne mund ta instalojmë. Ose mund të përdorim një USB flash drive, ose mund ta djegim sistemin operativ brenda një CD-je, ose mund të përdorim VirtualBox nga Oracle, Virtual Machine, pra. Kështu që pa humbur kohë, fillojmë. Gjoja e parë që duhet bëjmë është të hapni sistemin tuaj të operimit, atë që ju përdorni, pra të ngarkoni të hapni kompjuterin tuaj, të hapni web browserin tuaj të preferuar apo atë me cilin ju punoni më shpesh, dhe më pas në shiritin e adresave të shkruani ubuntu.com. Por çfarë duhet keni parasysh? Ju jeni duke instaluar një sistem të ri mbi versionin Windows tuaj. Kështu që çfarë duhet bëni? Hapi i parë është të shikoni se çfarë lloj arkitekture po përdorni, pra çfarë lloj arkitekture ka sistemi juaj aktual i shfrytëzimit. Dhe më pas të shkoni në adresën www.ubuntu.com download desktop. Dhe më pas kjo lloj faqe do t'ju hapi do t'ju nxjerrë parasysh opsionet e shkarkimit. Mbasi të siguroheni se çfarë lloj versioni jeni duke përdorur, atëherë mund të shkarkoni edhe versionin tuaj të Ubuntu. Hapi dytë. Ju dëshironi që ta instaloni sistemin operativ përmes një USB-e. Prandaj duhet shkoni tek adresa e internetit në mënyrë që të shkarkoni një Universal USB driver tek pendrivelinux.com. Shkarkoni dhe vini re që tashmë dhe versionin sistemit operativ Ubuntu edhe Universal USB Installer i kam të shkarkuar në desktopin e kompjuterit tim. Hapi tjetër, klikojmë mbi USB Installer dhe duhet të bëj disa veprime në këtë dritare dialoguese. Fillimisht duhet të zgjidhni distributorin Linux që ju dëshironi të ngarkoni në USB-n tuaj. Çfarë jemi duke ngarkuar ose duke dashur të instalojmë? Ubuntu në versionin 12.1. Hapi dytë, zgjidheni skedarin të cilin e keni shkarkuar nga interneti për ta hedhur në CD-n tuaj. Hapi tretë, për zgjidhni portën në të cilën ju keni vendosur USB flash-in tuaj duke zgjedhur praktikisht vetëm inicialin e asaj porteje. Dhe më pas, hapi 4 është të vendosni nëse dëshironi që ta formatoni fillimisht USB-n që jeni duke përdorur, pra të fshini të gjitha të dhënat që mund të keni në atë lloj drive-i apo jo. Sigurisht që rekomandohet që ti fshini ato të dhëna. Kjo lloj dritare dialoguese ju tregon se çfarë do të ndodh tani. Pra, çfarë do të ndodh? Do të instalohet ose do të hidhet versioni Ubuntu 12.1 në USB-n flash-in tuaj në mënyrë që ju ta keni më pas gati këtë USB
për të formatuar apo për të instaluar sistemin e ri operativ Linux me versionin Ubuntu. Kur kjo lloj dritare dialoguese të mbaroj funksionin e ti, ju do të shkoni në device with removable storage dhe do të vini re se si USB-ja juaj, USB-ja juaj ka marrë këtë lloj pamje. Pra ka marrë ikonën e sistemit operativ Ubuntu. Çfarë mund të bëni tjetër? Një mënyrë tjetër është që të digjni një CD dhe më pas ta vendosni atë në folezën e diskut për të formatuar kompjuterin tuaj apo për të instaluar versionin Ubuntu nga Linux. Kështu që çfarë duhet bëni edhe një herë? Të përqendroheni përsëri tek dritarja në të cilën shkarkohet versioni i kërkuar dhe më pas ta digjni atë në një CD. Rekomandohet që CD-ja të jetë paktën 4 GB memorie në mënyrë që ta nxjerrë edhe sistemin tuaj operativ. Dhe mënyra e tretë është ndërmjet virtual installation apo instalimit virtual. Kjo ju mundëson juve diçka shumë praktike, që për krah sistemit aktual të shfrytëzimit që ju jeni duke përdorur, të instaloni edhe një tjetër. Pra, qoft Windows, qoft Mac, ju mund të instaloni pikërisht versionin Linux në kompjuterin tuaj. Kështu që hapni fillimisht shkoni në adresën e internetit www.oracle.com dhe aty duhet të shkarkoni atë lloj versioni të virtual machine e cila korespondon me arkitekturën e kompjuterit tuaj. Unë kam Windows 32 bit 64 bit, prandaj duhet të zgjedh këtë lloj versioni. Më pas, hapni VirtualBox-in që ju shkarkuat dhe çfarë duhet bëni? Jemi gati për të filluar procesin e instalimit të theme. Klikoni mbi butonin New. Dhe në këtë dritare dialoguese thot Welcome to the new virtual machine. Çfarë duhet bëni? Klikoni mbi butonin Next sepse ne jemi gati për të filluar procesin e regjistrimit. Vendosni fillimisht një emër, përzgjidhni sistemin operativ që doni të instaloni së bashku me versionin e tij dhe klikoni mbi butonin Next. Vini re se çfarë thot. Sistemi operativ Ubuntu kërkon një memorie minimale prej 512 MB për instalim. Kështu që çfarë duhet bëni ju? Përpiquni që ta çoni pikërisht në sasinë në atë vlerë që duhet, pra në 512 MB. Çfarë duhet bëni ju? Juve për të instaluar Ubuntu, faktikisht nuk do krijoni në të vërtetë një hard drive të ri. Ju do të shfrytëzoni hard drive-in që ka kompjuteri juaj. Kështu që çfarë duhet bëjmë? Klikoni mbi Next dhe zgjidhni VirtualBox Disk Image në mënyrë që ju të filloni të krijoni virtual diskun tuaj. Klikoni më pas mbi butonin Next dhe përzgjidhni opsionin e alokimit dinamik në mënyrë që virtual disku juaj të përdori vetëm hapësirën që ndodhet aktualisht në kompjuter. Pra, ju nuk do krijoni një particion të ri. Ju thjesht të përdorni sasinë e memorjes që ndodhet brenda në hard diskun tuaj. Në dritaren tjetër dialoguese ju duhet të zgjidhni se sa lloj memorie doni t'i rezervoni këtij lloj sistemi shfrytëzimit. Normalisht sasia e memorjes që nevojitet është 8 GB. Pra vendosni 8 GB duke lëvizur me shiritjen dhe klikoni më pas mbi butonin Next. Dhe në këtë mënyrë ju e keni të gatshme tashmë dhe vetëm duke klikuar mbi të mund filloni më njëherë procesin e instalimit të sistemit operativ Linux me distributor Ubuntu. Keni dy opsione, ose të instaloni Ubuntu, ose në qoftë se nuk jeni të sigur, thjesht mund të provoni para instalimit. Atëherë çfarë duhet të bëjmë? Fillimisht duhet të përcaktoni nëse dëshironi që t'i fshini të dhënat e diskut tuaj dhe të instaloni Ubuntu, apo mund të zgjini edhe diçka tjetër. Pra nëse ju nuk jeni të sigurt nëse dëshironi t'i fshini vërtet të dhënat që përmban hard drive-i juar, mos e bëni këtë. Hap dhe zgjini something else. Unë do të zgjedh për momentin Erase Disk and Install Ubuntu dhe më pas klikojmë mbi OK, përzgjidhni vendin nga i cili jeni, si edhe cilësimet për gjuhën e tastierës tuaj, pra çfarë lloj gjuhe do të përdor tastiera juaj. Në hapat e fundit, neve duhet të përcaktojmë një emër
tonin, një emër për kompjuterin ton, dhe në qovë se ju dëshironi që të kryoni një account të ri që ta shfrytëzoni vetëm ju, atër është mirë që të hapni një të til duke vendosur një username dhe duke caktuar edhe një password të sigurt, me shkronja, me shifra dhe me simbolet të tjera. Pasi t'i keni regjistruar të dhënat tuaja, klikoni mbi butonin Continue dhe prisni deri sa të mbaroj instalimi. Çfarë kam në këtë? Vini re, unë jam përsëri në sistemin tim të shfrytëzimit Windows dhe mbi të, çfarë është instaluar përmes VirtualBox nga Oracle, është instaluar versioni Ubuntu i cili po shfaqet brenda në sistemin aktual të shfrytëzimit. Uroj që kur të keni nevoj për të formatuar sistemin tuaj operativ, tashmë ta bëni vetë, sepse hapat të gjitha i mësuan për mes kësaj teme që ishte mjaft interesante. Shihemi gjatë orëve në vazhdim për qafimet.